temos a ver da versão. É que a minha personalidade, a minha figura centrora é toda a vida na Dakota da Terra, é que a minha escritora, os seus lendários, os outros que trabalham, zatësi dhe burnitë e zakonshme në luftën e ushtrisë të ndarë të Kosovës, e kemi njëri që ka qenë në institucionet e pas të luftës dhe e mësë, e kemi një ndër njerëzit që ka dhanë jashtëzakonisht shumë për komunën e Mërisheves dhe Magjare, edhe kjo është një kosisht edhe pohec po këtore Livizis pretendose që janë në Mërisheve, kjo është Adem Berisha. Zotë Berisha, mirë se në rejte në studio. Mirë se gjanë. Falde e profesë. Zotë Berisha, kemi tema të diskutuar jashtë për një shumë me juve, sepse si që përmenda në hyrje, jeni një ndër figura qendrore të këto dy dekadat e fundit, jeni një ndër njerëzit kyç që keni qenë pjesë e tyre, qysh nga procesi edukativ arsimor e deri më tani, ku edhe jeni pjesë e institucionet të Kosovës. Pashtu jeni një ndër figurat me emblematike të shtirë krimtarë të Kosovës, të cilet njerëzit dëzëtare, të shpecetare, kanë fjallet më të mira për juve, për luftën e juve, për që ndërshmëri në luftë dhe të gjitha këto. Jemi në nëntor të vitit 2019, jemi në nëntorin e lapdisë së shqiptarëve, datlindis e komandantit legendarë, Adem Jashari në 28 nëntorin në ditën e flamurë, ditën e shkollës e pavarësisë së Shqipërisë, dhe me një fjallë nëntori lidhët me shumë evenimente kombëtare dhe adetare. A kishë mundur në fillim të fillim nga lufta ushtrisë shtrimtare e Kosovës, si ka përjetu, si është motivu, si ka hyrë në luftë Adem Berisha si një luftetare ushtrisë shtrimtare e Kosovës? Spore edhe herë ju falenderoj për ftesën, unë edhe me një program të shtatë e kom përmend që Malisheve si duhet një televizion lokal që të njihen qytetarët në rrjedhat e zhvillimet e komunës në përgjithësi. Po ashtu edhe me projektet edhe me gjendjen e buxhetit të gjitha të arrituat në nivel lokal. Sepse gjithë qytetarët janë për një jetë më të mirë, për një shpresë më të mirë, për një të armë më të mirë. Fillimisht e potencohet edhe periudhën e arsimit, që është një periudhë mjaft e rëndësishme, kombëtare, e cila ka fillu, do të thotë, prej 19-së në institucionet shkollore, kam qenë, do të thotë, kam fillu punën në 19-ën. Dhe kështu që mas 4 vite jenë zjedhë drejta shkullën dhe shkullën fillore, atëherë e qenë që avi tashë Habib Berisha. Sistemi atëheshëm ishte aktual dhe ishëm në mosat e presionit dhe përzaljeve të sistemit atëheshëm, pashtu në nejë më duke që bashkarisht në kolektiv me gjithë personelin në arsimur ta vazhdojmë punën tonë të shajnë. Pashtu ishin edhe njëftesat edhe gullat që jenë të simbolet e Republikës e Kosovës. Pashtu në vitet të nëta 87, 88, 90, në të të dhjetë që filloj lukta, ne si gjdo shqiptarë kishim obligim kontarë që përkundra atyne torturat të serve të cilët edhe dojshin të mbyllin në shkullat, të në gjdo kush, të në gjdo mënyrë insistonin që qka është shqiptarët arenami. Në fjallë, mirë po kështu që neve shqiptarëve na imponu lufta, ne bashkë me shumë kolegë, shumë trima, shumë heroj që sëtë nuk janë mesin tonë të cilën dhanë jetën për liri, dhanë atëmë të shmuarën për Kosovë, ne patëm rastin të bashkullujme ta, të njëhenim dhe të veprujmë në kohën luftës. Duke filluar për Habib Berishës, profesorit Hamdi Imer Krasniqit, se ne u patëm kyqë në
dhe pa të vendosë në fillim me të mesin, të amin blatë, a ndullë në rao vetë e në aksionët të luftë të së bërshë me të kujme. Zëtë Berisha, po këthejmë pak në kohë, dhe pak. A këne qenë njeri, më sinodans, njeri i arsimit. A cila ka qenë forca, cila ka qenë motivi, ose ideali juj, që paralel, apo në një farforme të aleni, pjesën e arsimit dhe të kyshni luftën së shishë një mëtore të Kosovës, ka qenë dhe mos të shpëri kjo, apo qka ka të nëzitur të kjo, personalisht të kjo, që ti mobilizuhi ushtrisht një mëtore të Kosovës? Po, krahas punës arsimit që kemi bo, këshilit arsimit edhe për i petit për sigurimin e pagave të asentarve që ka qenë edhe një punë shenjë, lindi nevoja që edhe të hapë, të kalëm në hapën tjetër, që do të thotë të lindë ushtria shlimtare e Kosovës, edhe ne si drejtor shkolle, për i drejtorve të parë, do të thotë kam bisedu me do të thotë një rreth ngushtë të kolektivit dhe ju kum tregu se vazhdojmë ju, na do të jemi pjesë e ushtrisë. Kështu që kanë vazhduan edhe ne jemi kyshë në ushtrinë që një të atë. Në ushtrinë që një të atë kanë kalu nga drejtori shkollës? Në drejtori shkollës, që nuk e di a ka qenë ndo një që është kyshë për drejtori shkollës të parë. Ka qenë motivim kjo edhe për brejzat tjerë, për shëshri tjerë, për njerëzit sepse kër kalen një drejtori shkollës, kër ju në aspektin ushtarak, atëherë ka qenë një model se si edhe drejtori shkollës, një intelektuali, një bendi, një vendbanimi për ushtrua të ushtrisht njëmëtore të Kosovës dhe që tani nuk duhet të ketë hezitim për të tjerët. Por, asim, a na është dimeshtimi kënd të edukum në atë frymën që çdo shqiptar ka qenë dhe të i po të gjitha veprimet që po i merë sistemi atëhershëm i Serbijës, ka shi popullatës shqiptare, ka linë nevoja edhe e formimit e një kundërshtimi politik e kumunaj ushtarak, i cili të vijet në balë edhe për kundër forcave, edhe për kundër makineri serbe që ka qenë, kemi qenë të pa barabartë, mirë po vullneti, morali ka qenë njahti lartë, por të gjithë shokët edhe unë po ashtu bashkë me ta bashkërishtë. Si e përshkohin një luftetarë të lirisë, të ushtrisht lirëtarë të Kosovës, për gjeneratët të reja? Po, ndëgjë, për mua personalisht ka qenë përshkrim, a dini lini përshkim, kështu i një entuziasmi tjerë zakonë shumë se me veshjen e uniformës edhe kompletimin do të tëtë me ato pajisje që farë këshim, unë për ati momentit e këmë një vetën të lirë në një fjarë, edhe më përdo që është diçka e pa imaginushme që mërë dita që do të jenë pjesë e ushtrisë e ndarë Kosovës, ka qenë një në atë ku po me nëjë një zemë po e thamë kështës njërë në thjeshtë. Zëtë Berisha, bashkim të tarë të juve, njerës të luftës që kënë gjenë në luftë, kanë jashtëzakonisht fjollë të mira për ushtarë rakën atë Berisha që të luftës, të regu një qëndërshmëri, të regu një stoicizëm me vete dhe një konkursi me arritin e objektivave të juve që të luftës. Fillimisht unë thash, na jemi kyshë në Temeqin, kemi vazhduar në Blatë, kemi marrë pjesë në shumë aksione, mos me hi me i përmen Aran. Organizimi ka qenë mjaft i mirë, edhe kemi pas një grupë ushtarësh të vendosur për qëllimin që kishëm fillu, ku një pjesë në kanë rarë dëshmurë, të gjitha rrethonat, qëfar kuha ishëm, qëfar aksimin e bënë pjesë, ka lua pej
komandant i skuadrës, një komandant kompanie, edhe në aksionet tjera tani pata emruën në komandant operative në zonën do të të brigadën në shumë STB e Merë Krasniqi. Në fillim ishim kyqë se njësit i lune, ma vëmë në formimin e brigadave, unë jam e mru në komandant operative në brigadën në shumë STB e Merë Krasniqi. A këllë ndë një përjetim, ndë një moment, ndë një bashkëpëzëtare, të ndë një beteje, të ndë një njërë gjatë ljuftës, të cilat ju kam vetë në kukë që dhe herë, dhe shdo përvjetuar, shdo herë, kujtuhet dele pare në vendin e juve, që vlerësohet vëndeti, guzimi, heroizmi i ljuftetarë të shlishtetarë të Kosovës, që ka qenë i ljuft shlishtetarë. Po, ke momentet shumë të atë ljuftës, por më kujtuhet të në dy raste për potenca e dhe mas me him me tjera. I Merë Krasniqi ka qenë një figurë që më të vërtet ka dëshmu dhe ka tregu se si luftove. Ne kemi pas rastin tjem bashkë me tonë në aksione. Edhe një prej aksione që kishëm zhvillu, kërë këthim në pozicion në pjetet një kolegë, tha, unë i kom bropa, a ishë ma i rije, njale, pa me bocin vishë luftuim se kretë, me re, e kështu që, a, kemi pas shokët edhe të blacës, ku në bramje kanë danë në Zanelli, Zanel Zeku dhe në qenë Uka, Afrim Berisha, ka qenë që në thëtë sabiti kanë qenë atë shumë shokë që nështë ju jesë bërë që mos mi ju përmenë anët, po për momentin këta kështu që kemi kalu një përjullë njaftë breslense, po prej rastëve tjetër që duat të përmenë i shumit në blatë një aksion ku i këthym forësat sebe edhe prej frigjes që o lënduat dikosh i të reshat jem ka dole se tash jem vesh të tërhek po entuziasmi u shtarve ish mon qatë që halë sa që nuk dishin as më mëru po e shën një djallë tri me flëk gjota po jen për pjet ose blaca të të i në kashen një këthejs, edhe një farë dhe përpijet zë kështu rrugë e këthyme, vike drejt një. Ta është në ishëm, unë isha të ata thast aty, po i thëmë shko anej, se kënej është rëzik, shko anej, zë aty të imenu që është me civile dhe të shku. Mirë po a gjole i ri, në nëbih i mucatit ka qenë, me flëk të gjatë, a djallë i ri, tha ju marë një mjërë. A di sa, përsa shumë mirë mërë, kur e pasha tri minutat e djallët, dhe me njëherë, jela shumë, me kisha më mërtajë, ashtë vazhde. Dhe të bërë një gjatë sa nëmë. Dhe si pas me ndime t'ju, si të një është këtëtarë, të një prisit t'ju, shështë të ndarë, dhe s'kosë. Ka zgjatë lufta shumë, e keni prit që në këta fatë kohore, apo prafërsisht në këto afate kohore, kome mbaru, apo keni qenë përgëditur s'po kome emocionalisht që kome zgjatë një luft bukur gjatë kër i keni përbure të mbeheshme në Kroaci, në Bosnjë e Hercegovinë, që kanë zgjatë ma shumë se në Kosovë. Në vetë fakti që kemi pranu të himë dhe t'jem pjesë e ushtërisë lëjëntare, nuk i kemi bon shumë analiza se sa do zëllatë, se me kënë kemi bon, se kemi pas reagime tani të njëzve të se qysh, adi që ka pëdini Serbia, pëdini kështu dhe anaj kënej edhe qërë forë që është dhe dhe. Mirë për këto si kemi bon me, na imi hi për një ideal për gërin e vendet, a
edhe e kemi menu fort të mirë që është liria, është element i parë njerëzor, dhe ne po luftojmë për një të drejt njerëzor, që shqiptarët kanë qenë çdo herë të shtypur, martërtum, edhe nuk kanë pas liri të mirë fitë nga të shtu si se. Kështu që në neve, në me një fjallë, nuk ka imponu dhe ne jemi detyru që t'ja kthejmë armën e armikut për lirin e vend. Orde liris, për e timi një lëtëtare të liris, një një ju që ka dhamë një bërë në orë, nëse një një ju vetëm po me bashkë të tarë, me tërë bukë me tjetë njëse dhe ditë shëpullore, cilë e është për e timi juj, po cilë ka qenë për e timi emocionali juj në atë kohë. Po me thotë drejten, emocioni ka qenë njaftë i lartë, po e përshkruj nëse nuk bëhatë e tepërt, a masi që u lirum edhe forcat se edhe fillun të hejt, unë i kisha familjen në Vlorë, ata kishë marrë lajmin që unë jam vrarë. Po kishë qenë një adem Berisha i klinës, unë pa ditë ata që nuk e dinë që jam ande i gjallë. E kështu që me të kalun kukësë, a një kojshi Milazem Berisha, a shumë bashkë me tonë dhe në në telefon, ta që shtu pëthojnë, ta që kanë informacionet tjera. Si më shku, ka qeni përsh një emocija njaftë, i paharru shumë që djemë. Ashtë. Zëtë Berisha, dhe të pëj asoj që nuk e kanë prindin dhe ta shumë e dhe nga fin tjetëri për konë e tjetëri në qafështë që ka qenë një emocija në gjemë. Në jemi në 2019, edhe prej pas të udhës këni qenë pjesë institucionale, të thajmë në kështë në atë kuptimin e pozitat të ndryshme. Po flosëm si një institucionalist që i keni një ufë nga më brenda. A është bërë mjatë në ndërtimin të shtetit nga ona institucionale? A është kompletu të amonë një pushtet lokal edhe qëndror, sepse kërë post bënë me dy nivellet jo. A është kompletur plëtsesh më këto 20 vite, ona ligjore, ona struktura, infrastrukturore, edhe të tjera, nga këndrushkim ju, një opinion ju. Dhe gjë, në lukët kemi qenë, po kemi pas moralin e lartë edhe shpresën që një dhe do të bëhat mirë edhe do të lirohme edhe do të akim shtetin tëm, do të punëm për shtetin tëm edhe do të ecim për para. Mirë po si pas mënimi tem nuk ke ajo që është dashtë jetë, pikrisht për bashkëlyftetarëve, për njerëzve që në shtatë bashkarisht kemi rrugë tu, të fokusohen në grupacionet të vogla edhe në interesat të vogla dhe mos të shqyqohet ona shtetërore, ona e qytetarëve, ona e formimit shtetit, ona e ecjes për para, se dhe thotë ne jemi në sy të botës kë, a kemë në shtetet e ndryshme në monitorim, mirë po të kundër të në vepruan. Neve si shqiptarë na duhet që të respektojmë ligjet, të kemë organët e mirëfilta dhe të punojmë se i nevojit e poplit shqiptarë një zhvillim maj mirë, sidomos një aspektin e kategorive që janë në varfëri të skajshme, kemi familje që në të vërtet ka nevojë dhe presin për politikës, presin për njerëzve që janë në pozita që të bënë zgjidhje përgjithshme në përgjithësi. Unë partitë politike i shosim jetë për me realizu qëllimet dhe projektet në interes të qytetarëve, e kursësi një jetë që vështë janë për qëllime partijake dhe të mos të jenë për zhvillimin e vendit dhe qytetarëve. Po ashtu, masë shumë të marisheve si kishte vyë,
një ndryshim pozitiv i cili do të ishte në interes të shqytetarëve dhe në projekte mirëfillta për shqytetarët. Flisni nga një kundërshtim një udhëhecit në subjekti politik opozitar. Por nëse pak e dolëm nga Petku partiak, dolëm si një qytetar i thjesht, edhe e shohëm gjendjen, infrastrukturën, jetën, zhvillimin e Malisheves. Po flasëm vetëm si qytetar i thjesht, neutral dhe gjitha zhvillime, po pojtu me ato që partit janë që ndihmojnë zhvillimit, partia shtetëndore, komunale, janë mjetë për zhvillimin e gjitha këtu, po flasëm si personë, jashtë Petkut partiak, a jeni i kënaqur në përgjithësi me zhvillimin që ndodh, sepse i keni qenë edhe ju pjesë e kësaj këtij ndërtimi infrastrukturor, këtij ndërtimi të këtij shteti që është deri më tani ose kësaj komune. Si Adem Berisha, si qytetari i komunës së Malisheves, cili është opinioni juaj pa anime, pa petke partijake? Po, kurse se, nuk jemi kënaqur. Për atë aspekt që dihet në përgjithësi shumica shqiptarë ose shumica tyre janë atë pozitën se kemi dhonë një kontribut që të jemi një shtetë që në të vërtit në kemë lakmi edhe si shtetë në ri po pecin për parë. Unë nuk dua t'hinë në ato detaje se kom materiale dhe... Jo, po vlasëm si qytetarë, dhe t'kallon të një nga aspektin. Po kemi edhe kategorit e luktës që kemi në fryje të regjistrave, kemi edhe... Shumë tjera që ka t'lasin... Mirë, zëtë e Berisha, po kërkoni me dollë në këndvështrimin partijake dhe po besedurën të një në aspektin partijak. Jeni udhëhecu sekretori qendrës dhe vendosje në Malishev. Cili është organizimi i lëvizjes vendosje në Malishev? Cilat janë strukturat e lëvizjes në Malishev? Lëvizjes vendosje në Malishev? Jo, s'po kërkoj me dalë, po na jenë... Po, dikush deklarohet e dikush në shtas deklarohet e që e mirë, po na... jemë edhe për këndvështrimit partija, po ka që nërruve edhe jashtë partijive kemi dhënë kontributin në interes qështjes. Po ajo që ka është në rëndësishmë janë, Malisheva ka dhënë shumë, si qendra dhe si vendë dhe si zonë lirë prej ku është, e meriton një qeverisje të dinitetshme, qeverisje që më të vërtet i është shambull për komunat tjera. A ne si vend... Spore për organizimin e levizis vetëndosje, a është është përgjër në gjitha vendbanimit, në gjitha fshatët e komunës e Malisheves? Dikon 80% është përshirë, kemi po rezultatët, kanë tregu që edhe aty ku s'kemë. Pozitive, mirë po në përgjësi jemi përshim, qendra ju në është e konsolidume njëtë mirë, ka njërës të përgaditun, e kemi kryesin, e kemi këshirin drejtus, e kemi organet të zedra të qendrës, edhe të kështu që kemi një aktivitet përshim në
kohë të të ekonomisë në rëshevës, a në përgjësi e opinioni dhe qytetarë, çdo ditë më shumë njën të përfra levizim dhe vendosje, edhe në përgjësi edhe në qendrën në rëshevës. Me gjashtë të tërë, e bëjt zhjetët e përgjëshme që kanë qenë zhjetët e parafashme, zhjetët të cilët kanë ka forës e prave, levizim dhe vendosje ka rëndit si partija subjekti i parë në nivel me anë. Për në nivel komunal këtu nëse i morëm, sepse këtu nuk janë zhjeve lokale, por nuk në që vëse morëm, të së vranëm në Malishev, levizja vetë vendosje ka dole 4. Qëfar opinion e këne, qëfar më ndimi i dhe më këtë? Dhe gjarë, ne si Malishev, këmë edhe angazhimin tonë si qenda, mirë po, rezultati ka qenë maj mirë se zjetë e kalurinë. Ka pas rritje në të zjetë? 2017, ka pas në rritje. Ju atë ashtë teksume, mirë po, ka pas në rritje. E mirë po, ne si komun e kem një specifik matë veçan, se kem rival tjere që më dërtit kanë punun në mënyra ju nështa të normave demokratike edhe njërat e si kërkuhen regullorat edhe ligjet e zedhore, mirë po me shantazhe, me premtimet, bushe, në gjitha ato kanë fitu. Po në përgjësi rezultati është po, qytetarët e Republikës Kosovës e kanë dhënë mendimin e tyre me 6 tetor. Kështu që duhet ta them që një shprehje muzika para dorës, mes gjatë dorës, mes sa pas dorës, mes po vazhdo. Zëtë Berisha, po ndollëm edhe pak në të. Po du me adresu qështën e levizës dhe vendosje. Është një ndër levizit një subjekte politike të cilat jashtë zakonisht duken të angazhuar në teren, në rrjetet sociale, është shumë aktive. Por edhe kjo ka dhënë rezultat në nivel vende e tregu të dalë që ka korë sukses. Në Malishev, kandidati keni pos një figurë qëndruare të Malishevës, të më thonë vetëm televizijës më qëndruare, po është edhe një zërën të respektuar Jedmira Vranezi. Një angazhim që nuk kanë lënë anë në shtatë edhe angazhimin e ju si udhëhecë e Lëvizjes për Mendozë, por një rezultat, me të njëjtin oponent kanë qenë edhe partitë, dy partitë e tjera që janë tje para juve. Tri janë realisht para juve, por që ka ndodhur para jush. Çka ka ndodhur këtu, çka ka ndikuar, apo cila është ajo që... Unë... A ju, vëta Malisheva, po dhe komunat tjera, po ta kemë figurën e gani Krasniqit për kandidatër, duhet të jenë krenor, edhe të mburën me figurën e ti, i cili në gjithë etap të historijës, pej që burgot e knej ka dhonë maksimumin edhe për qështin kontarë. Po ashtu edhe jetë mirë në njëzi një inxhiniere e diplomuar një vozare cila mjaft aktive, mjaft e vendosur ka dhënë kontributin e saj në drejtimin e ndërtimtarisë e cila punon në Prizren dhe është dëshmu kanë qenë në dy kombinimet për hujes edhe të rënis është dashtë që qytetarë e Malisheves të kemë parasysh këtë komponent që ju ka ofruar në levizje dhe vendosje qendra Malisheves. Ne kemi pritë rezultate më të kënaqshme, mirë po, kjo është lërsimi i qytetarëve dhe nuk kemi. Po kalum tjetër, levizje dhe vendosje në Kuvendin Komunal përfaqësohet nga asamblesës së kuvendarët të saj. Jeni kryetari lëvizjes vetëvendosjes në Malishev. Sa jeni sa po mundeni të përcjellni aktivitetet e tyre brenda kuvendit komunal? Sa po jeni të kënaqur
me përfaqësimin e lëvizjes vetëvendosje apo me përfaqësimin në kuvend komunal asambleisë të vetëvendosjes, apo cili është qëndrimi juaj ose opinioni juaj në vlerësimin e këtyre asambleisë të subjektit juaj? Lëvizja vetëvendosje ka 4 asambleisë, edhe jemi në pozitë, mirë po unë e në bazë vlerësimit që edhe takimeve që kemë dhe raporteve dhe opinionet që kandidatë televizijës e bojnë punën e tyre, vlerësoj shumë lartë se kandidatë televizijës jënë duke imbrojt interesat e shqiptarëve të Malisheves dhe nështëta mëj me quj se jënë matë zëshmit në kuvend për mbrojtjen e interesave të qytetarëve të komunës së Malisheves, edhe jemi bindur që japin maksimumin në vendin komunal të Malisheves. A dihet që aty kemi opozitë edhe LDK-n kemi opozitë edhe Aliancën, kështu kemi një grup edhe subjekte të tjera që jemi të koordinuar bashkërisht. Po të ndalëm edhe pak këtë. Në komunën e Malisheves, në komendin komunal, ekziston një opozitë e bashkuar që është shumicë, që është Lëvizja Vetëvendosje e Lidha Demokratike e Kosovës dhe Partia Demokratike që e bën shumicë në komendin komunal. Cili është këndvështrimi juaj, opinioni juaj, në lidhje që është një marrëveshje në kushte shkruar, po ka tregu një rezultat në këto dy vite që i kanë harmonizuar qëndrime edhe i kanë rezistuar në dy vite, dhe i me tane më mbropa nuk e dim se çfarë do të ndodhë, po dhere me tane një lëvizje dhe dëdose ka bërë në Malisheve edhe me Partinë Demokratike të Kosovës, edhe me Lidhen Demokratike të Kosovës, në zërën, në ngritin e qështjeve zërët të qytetarëve në kuvend. Nuk e shohë një lëvizje që deklarohet në për media ndryshe, por në kuvend është të burë, cilale, ka bashkëpunu, ka posë ndoshta, po në shkretë në zona në sauzët nërmales, ka posë bashkëpunim të mirëfjellë mirë të dy parti. Rësim, unë i potencova dhe kandidatë e levizje që maherët, edhe tash të opozita, të koordinimi i opozitës, një opozitë e mirëfjellë të është në interes të qëpëtarëve, një opozitë që reagon të gabimet ose të kesh përdorimet ose të buxheti që nuk shfrytëzohet në mënyrën e duhur si pas rregullave dhe ligjeve. Kështu që një opozitë mirëfillt e jep kontributin në drejtim që të parandalohen ose të ndalen ato të gjitha manipulimet që mund të bëhen, është interes i qytetarëve, se buxheti i komunës është buxhetëve i qytetarëve të komunës së Malisheves. E kështu që në përgjithësi, unë jemi bindur dhe i mendimit që qytetari është vetëdijsu dhe vazhdimisht të anëtarën do të jetë vendimin përfundimtar edhe në zgjedhjet e ardhshme që nëse ka parregullsi do të ndëshkohen të gjitha subjektet apo individ që i përfshin në përfaqësojnë subjektet e tyre. Është një nivel ma i lartë edhe i qytetarit, është një nivel edhe ma i duhur që duhet jetë edhe shpresoj në termen që vendi jemi do të ndryshoj për të mirë. Gjithë ato po i marrë si aspekt shihet që edhe të raportet, edhe të raporti auditimit që zyrtarë profesionalë nxjerrin të një vërejtje të auditimit të saj përket i shuhin edhe i vërejn ato. Nuk ka përmisim kuvendi komunal, por për kundrazi prapë ato gabime të njëta i bënë. Zërë Benisha, dore me qenë pak më e drejt, për drejt për arsi që e këmë përcindar nga jashtë, ju më brenda një seancë të bugjetit, tratimin e seancës të bugjetit, vitin në 2019. Ka qenë një
asambleisteve vendosjes, e cila nëse nuk ka bëj ka votuar kundër buxhetin, ka dorë kundër edhe këtyre grupeve parlamentare, vetëm e vetëm që se shtru një rruga William Walker, nga në këtë e falin nëse ka bëj, një rrugë që ka lënë nga ajo. Po du me thonë nga këndë vështrimi juaj, apo na ikin pak asambleistet në të kuptimin e vetëm një vendit ku jetën dhe në banimit, përvecimit të rrethit të ngushtë apo klientelev të vullëta, sepse asambleistet duhet me qenë pjesë e gjithë qytetarëve të Malishevës. Prej duke fillu në Gullbëc, atyre në shatra, ma skemë skemë që me profacu. Ka qenë histori që e kujtoj, nuk po thamë që vetëm kjo ka bërë vetëm nga Levizja Zulja Mazrejku nëse nuk ka bëjë ka qenë, nga Levizja vetë ndohë që u deklaru kondër miratimit e bugjetit që s'pun shtruat rruga ime, sepse përfacimi është i përgjithshëm, po nuk e përjashtruat edhe nga subjektet e tjera, kur i shohim në postimet e ndryshme që lidhen në një rrugë, në një vend, që e ka klientela se vend banimin e vetë, si e gjikoni këtë fenomen. Unë isa nga këndvështrimi subjektit ju e pas dhe dhe vend. Jo, unë po potencialin e gjatë tjetër që subjektet politike nuk duhet të jenë ato të cilat qytetari duhet të jenë shërbim tyne. Po, subjektet politike duhet të jenë ato të cilat duhet të jenë në shërbim të qytetarë. Kështu që asambleistët ata i mbrojnë interesat e qytetarëve, edhe për që ata edhe e jënë të thirën dhe janë rëtu e ka mërë besimin e tyne që me i mbrojnë interesat e qytetarëve të komunës në Malishevës. Ka raste... Jo, e mora si shembull, se unë nuk me përjashtoj në të gjitha në i përcjellëm që në këtë formën, po e mora nga një asambleist që inicion gjitha gjënë që mendan që ka votat për unë elektoratën e vetë ndi, ndërsa këm bosh pytje shpesh me gjitha ta që e në kyqër punë e budjetit. I njëti teritar, i njëta populatë, të njëtat nevoja dhe kërkesa. Sët në përhartimin e budjetet, i shumë që nuk dole nevojët dhe kërkesat e njëta. Kjo opozita që është e kuvendit komunal, i ka nevoja dhe kërkesat ndryshme, pushteti i ka nevoja dhe kërkesat e ndryshme. Të dy palët dhe për një njëtin të rejtojnë. Pse mos më gjithë një rrugë, një qasje përbash, që nevojët më identifiku tamën nevoja të qytetarët. Po ashtu, unë kisha potencu që Malishevës i duhet një plan hatë qatë, një plan që me dëvërtit përshrihen gjitha projektet në renditje, të dëgjuhët zëri qytetarëve, të jenë ata që të mohën të bime, që të përfaqësohet zëri tyre.
një projekt që të hartuhet ose të jeti i aprovum, të pytet edhe qytetarit se në qëfar forme, në qëfar mundësi, cilat janë interesat e juja, cili është prioriteti juj, cili është projekti juj prioritar. A më thënë, edhe me një farë forme ti je në shërbim të tyne, se i merë edhe mendimit e tyne, i merë edhe idet e tyne, edhe interesat e tyne që i kanë prioritar. E kështu që shpesh në duhet që miratuhen plane, hartuhet dhe buxheti, miratuhet buxheti, mirë po ka edhe kur nuk realizohen. E qatë, këtë në thirën e qytetarëve e thirën në zhjetë, gjitha subjektet, sepse subjektet që e qeverisht, të njëve në kanonë në legitimitet qytetarë. Partit, subjektet e cilat janë opozit, thirën në të kuptimin që në zhjetë qytetarë. Po këtë kjo në emër zërit të qytetarët, po mendoj që po devijohet vetë qytetarët prej forcive politike që po kanë kuvend komunal në orientimin edhe shpërndarën e mora një shamë të budjetin. Zëtë e Verusha, jene kujtori Livizës Bëtëndusja, këshon posë dëshirë më në dhoni me ndim biqeverisin komunalore në Marishe. Cile është mendimi subjetit juaj, rrëdhën me që rrisën e pushtetit. A, jo, dhe shta më në ola të këthojë që dhe vijive, Levizja do të thotë mendimi qytetarë. Levizja vetë vendosje është për qytetarën, është me qytetarën edhe do tjetë me interesat e qytetarën. A, Malisheves, une thash dhe po potencial që i duhet një ndryshim pozitiv në interes të qytetarëve. Në përgjësi, duke filluar prej arsimi shëndetësies, bujtësies që është vend rural, që 38% e teritorit komunës Malisheves janë tokë e punushme, 44% janë tokë malore, është e përshtashme për zhvillimin e bujtësis, është e përshtashme për zhvillimin e lektoris, pentaris dhe parintaris. Kështu që është dashtë që edhe duhet që Malisheves të financohet në këto drejtimet që janë edhe drejtime motor i zhvillimit ekonomik të Kosovës. Po dolëm te pyetja që ju shtova pra. Cila është qëndrimi i Levizjes Vetëvendosjes në Marishe lidhur me qeverisjen ligë? Qëndrimi i Levizjes Vetëvendosjes në Marishe me qeverisjen ligë një vazhdimisht aty ku është nevoja jenë kunder veprime të palishme kunder do të të kesh përdorime që bohën nga qeverisja lokale. Une muj me quvit që nështë nuk është kryk po të mirë, po në do raste edhe vetëri e begaj e pranan që nuk është aj që vendos për shpesher është deklaru. Mirë për kryetari komunës duhet të jetë përgjec për gjithave për një që mirën në kodrët kërënd komunal, au dhe të jetë njëri i parë që duhet që të miratojë gjitha dokumentat që dalë në dhe hynë në kërënd komunal. Kështu që përgjecia është ajo që në të vërtet e ko obligim që ti shet gjitha projektet duke filluar për aty një melimin elementarë edhe sidomos mos shkeljen e ligjit prokurimit që janë të shumëta apo ashtu edhe të numri i punëtorëve që janë marrë enorm me kontrat edhe nuk e di se si ata kanë drejt ligjore që edhe pasit i ka lënë a fatë 6-6 kjo është dhe në punë në një funëtorë. A kjo është që subjekti do të thëtë nuk është në interes të qytetarëve, po qytetarë në interes të subjektit. Keni evidentu ndo një shkelje, ndo një parakullësi e cila është bërë gjatë që qeverisjes po flasën për 2 vjetë gjarë, 2017-2019 për shumë më herë. Keni vërejt, keni parë në këtë drejtim? Ju si Levizje Vetëvendosjes ka shqip qeverisjes? Për, unë ju thashë, e përmena dhe raportin auditimit, i potencova edhe
edhe punësimet me ndratat qëllimit veçanta, kemi edhe shumë paragullësi në administratë, shumë paragullësi edhe në projekte, ti e shihni edhe, e keni vajtë edhe deklarimet e zonës ekonomike, keni avarejten, do të thotë edhe gjykata që i ka këthyjen punëtorëve të arsimit prapë, po nga dy fisht të morën që kanë posë vajtje të auditorëve edhe më herët, por këto vajtje si janë morë parasysh nga veqja dhe që i shkejë. Zëtë Berisha, po kalion pak në rrafshin nacional në qender, por me u këthim nga perspektiva më lartë poshtë. Levizja me të vendosje dhe përmendu ma më herët në vendën besedës, që e ka fitur zjerët. Pritët që të jetë udhëhec, lidere i saj, në kuti, kryeministër i vendit, edhe nga kë këndërshtrim, ku do tjetë Malisheva në qeverisin Kurti, cilët do tjenë planet apo e levizjes për të vendosje me i dërgu në projekte platformën e qeverisin Kurti, apo do tjenë ndë një hakmarje ndaj subjektit nisma Malisheva që do të mbyllet, do të bëhet një zonë izolume në brendit i Malishevës? Jo, unë më ndaj që nuk do tjetë hakmarje, unë më ndaj që qytetarët e kanë dhonë mendimin e tyre, edhe kanë dhonë mendimin shumë drejt, e kanë dhonë mendimin për ndryshim, që isjes kështu që ndryshimi do të vjenë. Ndryshimi do të vjenë edhe në Malishev, a qytetarët janë të optimist dhe janë entuziast dhe se kemë andarsime, do thëtë edhe kohet për mundet që kemi me numër kogjat konsiderushme. Jam i bindun që Albin Kurti Malishevën do të përfshi edhe në organet që e isi, po edhe nëse s'do tjetë e përfshime, do t'i ketë përbolës qytetarë të komunës Malishevën edhe komunën Malishevës. Pa morë parasysh, qeveria e Republikës Kosovës edhe Albin Kurti do t'jetë në shërbim të qytetarëve të Republikës Kosovës. E qartë, zëtë Berisha, po dëshajtë ndonë në dhe një pikë. Po shumë e vërtet, po, ju si kujtori qëndës vërtëndosë në Malishevë, ju si dege levizës vërtëndosë në Malishevë, a mendoni që, apo cilat i mendoni që janë projektet kapitale që do t'ja ofroni qeverisë Kurti në për Malishevën dhe qytetarët të Malishevës nga këndërshtrimi qeverisë së ndruara? Sepse kjo ju bjeni farë dhe i përgjithësi tash edhe borë që e kemi. Dhe me thonë, cilat do t'jene ato investime kapitale, a këni me ndu në këtë drejtim do shtrosht edhe herë, por a këni me ndu, sepse fundi i vitit, po vjerëm, bugjetin, me njerë kërë me startu me miratim bugjetit të Kuvendit të Kosovës, edhe duhet të këtë Malisheva projekte të cilat i nërguhan nga Lëvizja, nga Qandra, nga subjekte që vini, që me po prioritet edhe Malisheva. A ka ndrove këtu qytetarë të Malisheva, që do të këtë në do një parë revanshë? A nësi në kohë, nuk kisha muje, nuk kisha thonë në revansh, apo izolim, ose në e pohën tjerë. Po, asë një hipotetike, po vërisëm opinion, se nuk është. Mirë po, unë jam i bindun që Albin Kurti ka me bon ndryshimin që e isje, edhe ka me qenë në interes të mirëqenjes këndryshim, do të thëtë në përgjësi, ka me qenë në interes të mirëqenjes qytetarët Malishevës, atë Ligës e Kosovës. Edhe jam i bindun që vetëm të ndalen kashpërdorimet, të ndalen manipulimet, të ndalen ato lloje hajni, me thonë me një fjallë, Kosova ka kapacitetet, Kosova ka resurset, Kosova ka potencialin që me i të përbora. Zëtë Berisha, një pyte që ku bëtë dhe përnem dhe t'i ujë, këndështë? Ndështodhe dhe partijë opozitore këto në Malishe, ka qenë pytja që si partijë opozitore, sa mbledhje i keni organizu për media, për nëndësim për media në të kuptimin e keqeverisjes së pushtetit dhe kaj, ose e edhe qeverisjes miratimin për shtetit
E punë dhe, që ka bërë për shtetit e lokale këtu në Malishev, ju si djegë e levizis vetë vendose në Malishev. E kuptë që tani ka ndryshu të qosja, rjetët sociale, prononcimi asamblejës dhe në përmes rjetët sociale. Po, si djegë, si levizis vetë vendose, sahel keni bënë prononcime në media lidhur me një dukuri, një element, një gjarë që përdojë? Ne në media ke, kemi përfaqësu qendën e levizjes dhe vendosje dhe edhe unë edhe Albani kemi marrë pjesë në emisionet të thotë mediat televizive, e kemi përfaqësu qendën, e kemi tregu të gjitha ato vërejtje që i ka kuvendi komunal me veprimet edhe me projekte që ka bon. Pashtu edhe kemi pasën edhe raportet të ndryshme që kanë qenë të shkelje të tyre në raport me realizimin dhe interesave të qytetarëve. Une e potencova ma herë, tash që në të vështashë, ku ku marrë pjesë, ku më thonë që edhe më lishere si duhet një program televizije që të jetë ma për qytetarëve, edhe për çdo eventualitet të jenë të informumë që e qytetarë të komunës e Malishevës. Unë ju përgëzër për punën, ju përgëzër për hapen që kemi bërë për Malishevës suksese. Po ashtu edhe antarë të kuvendit kanë marrë pjesë në për televizione. Levizjeve të vendosje i ka organet e soja, e ka edhe sekretariatet që mirën me këto çështje, edhe për media, edhe për të thotë sekretariatet e gruës e aktivitetet dhe të gjitha grupet mëse. Po ashtu edhe kërësia, edhe organet e qendrës të cilat jënë gjithë aktiv, po ashtu edhe këshilin të qendrës. Zëtë Berisha, pandohet shumë, ishte knatësia juna që keni një studio të bisedohet të diskutohet. Zyrët e televizionit Malisheva do t'jenë të hapër për çdo eveniment, për çdo ngjarje, për çdo mbledhje aktive apo diçka tjetër që ndodh brenda komunës së Malishevës. Dyrët e hapura janë për çdo subjekt politik dhe do t'jemi drejtori apo zëri i qytetarëve të Malishevës. Në fund, nëse keni ndonjë mesazh, ndonjë porosi për qytetarët e Malishevës, mundi ju drejtoj, nëse ju Fakti për këti se një falendroj dhe uroj të gjithë qytetarëve edhe uroj ditë më të mira në përgjësi. Shukus të ndërruar ishim për blet një orë me kryetorin e levizjes vetë vendosje në Malishev, Zotëria dhe Berishat, e cilën diskutua për rrjedhët nxjarrit, eveniment dhe politike brenda dhe jashtë Malishevës për përfaqësimin në kuvendin komunal dhe jashtë tij. Faleminderit Zotë Berisha, ishte një cilë. Juve, sukses. Thank you.